Përshëndetje, mirë se erdhe në aventurën e radhës. Sot do ikim në një vend spektakular. Do ikim në Kalm, është një ditë me shumë vapë në Tiranë, por është një ditë gjithashtu edhe perfekte për të bërë një piknik edhe një gatim në kushte rrethanore. Siç e dini tashmë, unë nuk do jem vetëm. Sot kam të ftuar një aktor dhe një moderator shumë të dashur dhe shumë të njohur për publikun shqiptar. Bëj fjalë për Florian Agalliun. Florian është dëshamirës i ultimeve, është dëshamirës i motorrave, i sporteve ekstreme, kështu që është personi i duhur për na shoqëruar sot në këtë aventurë. Florian ndodhet me pushimin e Durrës, por sot do e heqim nga relaksi, do e marrim me vete, edhe shpresoj shumë të ketë marrë motor sepse do ikim me motor në Durrës ta marrim, pastaj do marrim edhe makinën me gjitha gjërat që na nevojiten për gatimin, edhe do gatuajmë, do kënaqemi, do bëjmë intervista lezeshme, do kalojmë shumë bukur. Hajdeni me mua, ikim marrim Florin. Ja. Një gjë është e sigurt, rruga për Durrës do jetë më e shpejta. Ufa! Jemi ka rruga e flashit, marim Florin telefon, a qo një location dhe... Ciao Flor! Këtu ke rruga e flashit jam unë, do ma qo një location? Super, ja se erda! Haha, ciao! Ka 10 minuta që ka marrë në telefon, do kisha shku në Vlorë dhe tani. Hello! Si e? Si e? U punove shumë, 10 minuta për të ardhë dhe. Kishe trafik. Ku pjesë për trafik? Tari, si e? Pa që shpërngula nga pushimet, por... Jo, nuk ka problem fare. Me sa di unë ti rrugët i di shumë mirë, du? Shkë në isi gjithmonë, unë jam... Dursak i vjetër jo, po kam jetuar shumë kohë në Durrës, shu që kam përshtypin që e njohë mishit e. Super fare. Shiko, ikim, marim gjipin edhe pastaj direkt në Kalm, që me ndonë? Jam shumë dakord. Bëni një garë shkur të rrugët. E diti rrugët, po, djekë si të jo. Ikim, fatë. Dhe isha me bo një frenim me fishkollim, nuk më doli. Pak vap për motorë. Marim makina direkt dhe shi dhe i gjim në Kalm. Flor, do japisht ti makinës? Po, valaj me qefë dhe ta kisha. A të qefë dhe i kam vetë? Që do marim? Bluën, zezën? Tani, po tjetë për në gjurën blu ti e kupton nga motori dhe më thënë dëshirën ti me bluën. Marim. Por mund marim dhe të zezën, ti vendos. Bluën e kam përdor shumë herë, zezën jo akoma. Pse mos i marim të dyja mërë bu? Ti marim të dyja? Hajt. Një për qunat, një për neve. Flor, me që njëf ti Durrësin mirë... Dhe gjo, me njëf Durrësin, po më ke bërë një super surprizë, të alqë. Gjithmon kam pasur rëndër që të kisha një makinë ku ta fusja çantën këshu. Perl, ta shumë zdi si hipet. Të ke i lejmë atë, tek? Oh, super fare. Ua, ua, jemi gadi ua. Për të ikur në Kalm. Fantastike. Ta zhur me a? Nuk di, do më thënë. Edhe, kjo është hera parë që marim këtë, kjo është vërtet? Super fare.
Jeta e fundit. Do, ishi shëgut ftoft të ako? Po, zdo ishte keq. Dhe mund s'tu. Alve, unë jam shofer i regull, kështu që më s'kima. Po se vetë mene se nuk ka regulla rrugë, ku s'ka rrugë. Qunat zbën gëzuar me ujë, po s'këtë radhe nga që shumë vabë dhe bën gëzuar. Ai gëzuar. Ti kim quna? Sa ko është? Me shku deri në kallë? Po, 20-30 minuta nga këtu ku jemi, kështu që... Me makinë normale? Me makinë normale. Okej, 15 minuta për te. Si po duket makina, Flor? Perl, perl, dhe më tënë... Kjo është nga ato makina që mjafton të dëgjosh vetëm zhurmën dhe knaqesh. Edhe imagjino që jemi në asfalt, edhe pak dhe shijojmë tamam si që duhet. Si është rruga me qëra fjalla për me shkuan të i? Po, dhejme i farë pike është mirë, pasaj kur fillon hynë që i galon të urilet, bëhet pak off-road dhe është gëgja interesant. Por mos pretendo që unë dhejme i super pilotë, se thjesht për shijoj si makinë. Avash, avash. Si ke mërdhenjën me gatimin? Marrëm me gatimin. Ashtë e pyllje që i bëjë gjithmonë gjithë dëftuarëve unë, e? Gatimi... I kam shumë të mirë. Po gatimi që këtë në fëmiri, kur e provon? Po, ka shumë, ka shumë. Unë për shumë jam fëmi i brezit të viteve 80, kështu që ne jemi mësuar të amat bukur me gjalp, me sheqer, kur luanin për shumë me kalamajt, poshtë palatit, anin buk me sheqer, buk me vaj ulliri. Ishte luksi madh për shembull kur ti kapje nënën që po gatuan te dhe e kapje fiks në momentin që ishte duke skuqur qepën. Merri ato copën e bukës, e lyje sipër, i hidhe pa krip dhe po them gjëja më e shishme në botë. Dhe sot e kësaj dite kur skuqet qepa në shtëpi, unë kujtohet komplet fëmijëria. Shiko, shumica e kujtimeve ke njerëzimi lidhen me aromat, a kjo nuk vlen vetëm për neve që jemi kuzhinierë, por për të gjithë. E vërtetë, aromat janë ndjerë shumë, domethënë ty të kthejnë kujtesën shpeshherë. E ajo aroma kur vija në dhjetor për pushime dhe më bënd të gjyqa bukë me vezë, po siber ke sopën me gru. Ka do shporetet e vjetër, gjë më të mirë nuk ka. Ako me kujtoj. Kështë rase për shumë që aje dhe direkt në tiganë, si shta skuq të gjyqa ose mami, aty ishte qepi dhe më që ditë gryje qapat. E po gjëra si që kemi pas dikur nuk e ditë u këthejnë më, si dhe mos ato kur umblidhnim gjithë, Gjaxhallar, daja, po, puni po, po, me 20 vetë në shpi. E gjithi e dhe mëgjes me këngë, me valë. Tani, Alpe, po fillojnë të futemi pak off-road. Filloj marun ndërtesat, ja du të jenë ndërtesat e fundit që janë, edhe fillon nuk ka më si gjë, fillojnë pëmë, gjelbrimi dhe me gjipresin e pat detin. Dorë, për në shpi, ku që gatuan? Në shpi, shumicën e kohët gatuani me shoqere, Nisa, sigurisht. Do kisha qef të gatua edhe unë më shpesh, për varet gjithmon nga punët që ke, nga raportet me kohën e tjera me ratë. Por edhe nga kush gatua në mirë, unë nuk është e mbaj vetën për në një super shef. Por ka rase që jam i qetë psikologikisht dhe duhet të shpre atë gëzimin që kam brënda vetës dhe shpre në rëmjet gatimit. Por në shumitën e raseve gatua në Renisa dhe gatua në shumje për të më vërtetën dhe jam shumë i lumtur që edhe Mia si pëlqen shumë. Ke preferon gatimin e kujtë tëndin apo të Renisës Mia? Të Renisës sigurisht, ajo është doka në nësë. Gati gati mi mamit. Por Mia është edhe një shefe vetë shumë e mirë, shumë e zonje. Dhe më dhënë ka filluar të gatuaj gjëra shumë veçanta. Shikon këto 5 minute crafts të që janë ta kek që bëhen për 5 minuta. Dhe më dhënë ca muffins me prosciutto brënda. Nuk e di se qa, nuk e di se ku i pjellë mëndja. Më thëmë, do të të bëj një ëmbëlsirë. I themë, po mirë më për. Dhe vetëm kur e shëfë 5 minuta është. Po kjo camping që bëni një herë familjarisht? I vetëmi camping që kemi qenë një herë, ka qenë kur unë insistova me ngullë që mija ta provonë të të tinte një herë të vetë me në jetë. Si shkojnë? Për atë shumë mirë, për mua të merë dhe më dhe. A i dysheku u që fryë natën, unë që përpichesh ata fryja me mija në që fëtin dhe gjumë si për mos asë gjuar, mi të shkojnë atë jetë të merë. Dhe ajo kur u të gjua tha, sa më ka përqyër, tha e po më bapo dhe po ta dishti që kam e gjërë. Por nuk është se janë si familje, nuk është se jemi të gjithë shumë aventurierë. Po unë jam ai që më pëlqen pak aventura, ndërsa ato janë më kështu më chill. Pëlqen më shumë këto pushime të shkëndijshme dele. E komoditete, air kondicionum, gjum. Dhe për ty kam përshtypjen ka ndryshuar tani raportet, se tani që e bërë baba, harroja si, aventurën. Si dhe mund të tani që Noa ka qenë shumë i vogël, jemi ishim detyruar të thonë që shkonim në vende me gjitha komoditetet. Por unë mendoj që si vjet që Noa është një vjet i gjys, do e kaloj shumë bukur se ka fillu me shoqëron të gjitha butalliqet që bëjmë në babalarë. Pra unë edhe qurë ka mush një vjet që mrapa, unë i bëjgjyro më tokë qunit. Ashtu, dhe nuk e
fare avash. Kapet aty ke Sërbatori dhe bo bum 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 bum. Gjatë me jepi edhe knaqë kërë jam gaz. Fëmijët është e çuditshme, ka një lidhje shumë të veçantë me motorrat. Nuk e di pse është, po që si duket është me zhurmën apo me... E pastaj kur e vjen ke timoni, po. Nuk ka shanse ta heqesh, domethënë. Ku jemi këtu? Këtu jemi në një plazh shumë interesant me disa mulli një herë. Super. Por që ti shife bëj, po të pëlqeu mirë, s'të pëlqeu, ikim. Shiko, do shofim gjem një vend që ka edhe hije edhe gjitha komunitetet. Duhen edhe ca pen thata flor se duhen e bo pak zjarë. Po, do gjem ca drutë. Pas ka shumë makina se këtu duhen me bo ca që gjirime, gomash. Sa të bukur të mullit, mo? Ha, mullit janë shumë bukur, pas të vizit. Ska erë. Kallë pion. Uf, se arë pa ujë. Mirë dhe ishte ta kishim vlej i makinë si kjo, po s'kemi lek. Dhe kur s'ke lek... Kemi kohë. Kemi kohë për t'i bërë leket. Tu është super bukur. Ta të bëne qëtë. Për moto gjinkallat njabi një këshu. Një djesi qëtësi e absolute. Shive sa interesant? Këtu këtu. Ok. Një skulpturë me shenjën ok. Okej. Është okej. Ti peshkim bon, Flor? Më pëlqen shumë, po nuk është se e praktikoj si sport. Në duke sporti më i çuditshëm dhe jo më për mua në botë. Dhe më thënë, do shumë durim, shumë vullnet. Unë peshkimin, puzzle-at, këto që plëcohen, gjëra që duan shumë durim. Jo, unë dua vetëm këshu, vetëm rritëm, rritëm. Unë kam teknik peshkimi këshu që i hedhë kalamat, edhe pas merresh me jetën tënde dhe vetëm kur bëj kalami këshu, shkon e dhe peshkim. Relax. Erdhëm me pamë, pas në mbush mande. Ikim qik lartë, shohë me kanë e pamë një të bukur dhe një hije speciale për neve. Po, ikim e të gjithë të makinë, nuk e shfrydzuam farë. Si për rekse? Vdisha. Êshtë fikës, është fikës. Kam kosët makinë, ikim. A të po në prishë. Më të japësh vetë, më. Jo, jebi, se unë e kam zbritje. Zbritja më shionë. Zhurma. Zhurma yll. Na kanë thënë që është një fik i bukur, jemi në kërkim të fikut. A ishte fik apo arë? Fik. Fik. E gjetëm fikun! Doli fiku! Doli fiku, yes! Paska vetëm se paska njërë. Paska dhe dere, ue. Që ka mrekulli. Kjo është vendi për neve. Ta lem dhe makinën këshu me kokë që ta gjirojmë, apo? Apo ta parkoj këtë drejtë? Ku e mendojnë juve, o bojsa? Shisi që e ka këtu me zemra me qenë stani, më. Kaco. E gjetën figu, ndare. E gjetën figu, për shi që marë paska. Ti më bëjë gjëra për të pjekë, loj. Kujt jam a, kush është burë? Ja, erdi, zëtëria. I që pak qeni. Shna le qeni. E mo alë, pjës patë më fatë. Ne pas kemë zonë vende. Kërkonin figun, e gjetën figun, po... Shoqet tona dele, pas kanë qikë punë, po pushojnë. Se problemi këtë delet, po këtë qeni. Ska gjotë do gjenë një fik tjetër. Po e për qëra fjalla, unë s'ka marrë këshu kustum plajë. Kam unë një palë vla i përdojnë një rrë njështë. Me rralë. Këtë jemi super. Ti pa në herë të ti? Jo, hajde njërë ma shuaj. Kjo është tavolinë, karrige, sola, gjitha bashkë. Ka që vogël? Yes! Ty do më të duhet ndihmë tënë. Ishte më rëgullu për. Kësa punë në bërë? Ua. Maje? Ta një këto i montohet këtë. Ua. Ore hyllë. Komë të kemë për tavolinën. Kemi dhe asistencën e Gentit, thot, që po në ndimon të ngullim një tjetër qadër. Falemderit, Gent. Pra, në Kaun, përveç se ambientit fantastik, ka edhe quarë fantastik që ju ndimojnë për hije.
Tani do ulet çik shoferi se u lodh. Vedo panorama ja vlen gjithë rrugën që kemi bërë deri këtu. U lodh më po çega super. Kam asë po vdes për bukë. Vallai vdes. Një që kam dindu peshkur me akull. Tani, dhe të mëjmë ledhim pak drun edhe. Do në leshme fatë e pasaj të bëjmë i grob dhe zeshme për zjarën. Edhe direkt e t'i futem i gatimit. Do bëjmë i zjarë të vogël me gatim. Do shkojmë e mbledhim pak drun të vogla, që të bëjmë një zjarë të vogël për të pjekur dy peshkote edhe për të bërë kërpullet e mbushër. Që dhe lem, i kene t'i qenë ca drasa të vogla bashkë? Ja kërtem që erën dhe i këtu, për dy shkarpa të e prishim. Karpa me zi ka gjetur dhe me zi po vjen, unë nuk e ditëm. Thot që mere me sport, po të dyshoj se ka filluar sportin vërtet. Do të vishë sot e këndarë mëndit? Erda, erda! Ja, pas kam bledur. Gabo, e, pas ke marrë më shumë, mo? Ja më një loj, edhe ti pas kam bledur gogja. Kuj qete ti këto? Po ishin këshu të abandonuara. Me këto kemi për të bërë prusë sa të duash. Zjarin e ndezim në djelë, se mund dhe vetërim në hije. Pa tjede të po. Të një dy qada që engem perfekte. Vedo mund jam në djelë. Jo, s'ka problem, se të bëjmë, të bëjmë. E bëjmë zjarin këtu për para. Po të ndezim aty diku afer ujë, që edhe mos bëjmë dame. Lopatën e kemi, po hapë grobën në. Oke. Okay. Ja. Të bëjmë diku në këtu, Flako. Ku të duash ti? Opa. Zakonisht, ledhim guret që të ndajnë kufirin, po sot e kemi më të povajt. Ja, më bëjt vogla këto që të kemi mundësi. Që nge profesionisht për ndezin e zjarët, që stua? Unë jam njesh. Për qenë shumë zjarët, dhe më të në... Zakonisht e bëjmë e qymyrë kështë gachëm, po sot kemi luksin dhe fatin. Kemi... Nuk ka më mjesë e sa prushi që bëhet bëjt nga drutë. Ja kemi fare të tjeshti, vendosim gjitha kryqën eve këshu. Po është vendosim ca nga këtë tharët. Bravo! Që e profesionist më plak? Ala. Sobe si të jesh me marinimin, se sekreti një gatimit mirë është marinimi mirë. A, ty presu më mësoj, se për zjarin, valaj, kam bëra i shumë të kur kam qenë i vogël. Recete sotit është aqë e thjesht, ta që nuk të pret bendja fare. Tani, si që kemi gjitha, si për të mërëja, vendosim sipër, e veç kësaj. Dikush para nesh ka ndezur zjarr pikërisht me këto dhe na ka ndihmuar që ne i ka lënë pa konsumuar. Ne kanë gati. Pra. Po na mungoi kështu. Po na munguan drut, kemi edhe bishtin e lopatës. Po. A kemi shkrepse pun? Apo ta ndezim këtu me shkrepse direkt. Ta ndezim këtu me xham syzesh. Sa ndizet ashtu? Po ndizet, po kur kushte shumë ekstreme. Ti japim gaz. Jepi. Hajde pa çdo në mark. Na pret peshku. Thonë që do gruja po ndez zjarri direkt. Oh. Po ti shisë do të më ndez të bosh. Çfarë po na nizë dal, mos po flliqem me këtë. U sa shpejt merka. Të dashka, të dashka. Provoj ti më të. Ha? Kemi, kemi. Ja dhe vendosim të poshtë. Se i kam flokë në pështë. Kjo është avantajë kur gatunin e gjon plajsh. Tani neve do meremi me marinimin e peshkut edhe për zjarin. Se kjo ndizet vetë. Me ndo të vetë zjarë, ja. U vdes edhe kemi super fare. Ta dhe me këtë lopatë këtu që mos harrojmë vendin. Kote të vështirë kemi gjetur për dasë më Alfi Orotani. Pak vabë për zjarë. Për zjarë. Edhe zjarë i ndjetë dhe këtu. Sa shpejt që do, që? Me gjitha të kur mendojnë se qëfar do amë sot, të gjitha vojtit harrojnë. Do uj. Po ma jebë një të kemi këshu të freskët fare. Mi që kemi uj super të ftoft. Që ke marrë këtë me vete, mëse se kuftoj, gjithë të tasa, gjithë të gjëra. E shumë e thjeshtë gjë edhe që. Tu mrena kemi siguru peshkon. Pra kemi dy kocë, ku i kanë futur në akull.
që të rinë sa më të fresa gjatë rrugës. Sepse ok, tërmusi, po duhet që peshku gjithmonë të ri siguruar në ftoft. Është shumë delikat. Plus se unë gjithmonë i bëj një, t'ju jap një sekret gjithve, për çdo liter uji, kur merr peshk me vete, për një liter uji, 60 gram krip, bo uji me krip, e hedh dhe akullin, edhe peshkur unë shije në detit komplet. Dhe përthon ti ja qonë atë uji në detit në mënyrë falso, themi, por që e guptoj edhe e ruan në tjetën kohë. Edhe si përfundim, akulli është akoma, peshku është super i freskët, edhe kemi majtur në uji e akull, normalisht pas rumë, që të ketë shije në detit. Kërpulla, portokall, limon, edhe dy kokra vezë. Asi gjithi. Tani kemi taljerit. Dume nxjerë gjitha mjetet e punës. Si e me thigën? Me thigën jam një mjeshtër i vërtet qofse pret thigën. Tasa marinimi, do kesh thigën që më pret më shumë se gjitha. Tava që nga duhet për pjekin e peshkot. Ati gjenë thigën. Te nxjerëja sot nuk nga duhet. Pas ka marrë kjo me vete mërë. Pas ka cilë gjithë restorante. Kemi dhe tigani. Kjo është tigan fix zjarri, besoj dalohet. Po, dalohet qartë nga një gjyra e zezë. Por është apostafat një hekur që likë shumë i fortë që nuk shkryet. Na duhet letra alumini. Pastaj, pjatët të sërgjirjen, na duhet pastaj, po i vendosë tu për momentin. Kemi. Që ka marrë me vete, more ma biti. Kapse. Buk galetë. Se po arroj galetën, e për të bërë mbushje në kërpullave, duhet në pa tjetër. Që kiqë? Me rap në njoni nëse duhet. Po, sot në kemi peshk, që zë rafi me qekit? E ka marrë kotë. Shqie pak dhe thikën, sepse këte e kënë super të mpret. Jo është thika shefit, e? Kripën, i perit. Se shefit thonë që dalohet nga thika. Tani, zdo shef e ka pak të një thikë. Jo është japoneze si, Mark? Japoneze, bome me dorë komplet. Shumë e shtrejt, por që është shumë shumë e mija. Edhe realisht pret në mënyrë fantastike. Ta kardo biceta. Dani, do i shtrojmë këtë taljeri dhe do e thajmë peshkun. Ah, do thajmë peshkun, nuk do presim gjithë si fillim. Ja, do presim kikurizit, i bëjmë via-via në mënyrë që... Ti i nëzëtësia. Se e bëmë dhe? E bëmë dhe merim. Që ne din? Shiko, apo ki pjekë nuk e shenë pa, që pjekë peshkun. Kam bërdo unë nja 3 vjetë emision nga timi, kështë që i kam suar të gjërë. Me gjera fjara për emision, nga dhe gjithë emisione që ke bu. Si dhe është emisioni që do këthejshë që nesë të ribëje? Që do këthejshë që nesër, që i blind taste. Ka qenë emision gatimi, po një show shumë... E ka pas njeko, ka qenë shumë shumë i lezeqëm. Shumë i lezeqëm, edhe kishë super atmosferë, edhe kishë edhe njerës të mirë që vinin, mërnin pjesë, edhe kalon dhe kohë në atë kuptim dhe më thënë që nuk e konsideroj e punë, për ishe shumë shumë... E vëtëm, kur puna, bëhet qef, edhe në sjeltës, këshu ka lezet. Kemi zjedhë kocë 500 gram që e, shumë të mdhaja, me që edhe orex kemi shumë sot. Kocë të lakot dhe marinojmë thjesht me krip, piper, vaj, edhe dhe i vendosim pak portokall edhe limon, mërenda ke barku, as i gjëtë jetër, as më pak, as më shumë. Do, përveç letrës e alumini, jetë shumë rëndësishme, na duhet edhe letrë e furës që kemi këtu. Kemi marrë shumë gjëra. Po letrën e pjekjes për shfarë në duhet? Me qëra fjarë, po dhe ishte kafe, përste e kështë për kafe. Letra pjekjes në duhet për mburoj, sepse jo të gjithë e dinë, po letra aluminit, kontakt direkte me produktin nuk është kur mirë, sepse sidomos me qëmyri mund të shkrijet aluminit dhe mund të hamë aluminit dhe pusim trup, nuk shonë. Kështë të bëjmë, herë letrë fure, pasta e aluminit. E jatë e gjohë, vlenë edhe për kërpullat, po kërpullat ka një pjekje shumë të shkurta, shumë që nuk ka se ka në nevoj shumë të madhe. Tani, me që ti e dike prerjet, duhet mi bo prerje me thik në këte dhe i mënyre. Po, tre prerje. Nga të dyja palë, po. Tre vija shumë të thella. Të thella? Ta që unë nuk e dyja pre të thika. Ta të regojë unionin. Me po, mund ma të regojsh. Gjithë mund duke punu me majen, pa e shkuan për tej, me këte mënyrë, edhe ndalojmë para korizit, para barkut. Edhe këtu, edhe këtu. Kaq. Edhe në këte mënyrë i shkon nxehtësia edhe piqet në ko rekord peshku, ku do që t'jemi. Iku njëra. Nuk është merita thikës, e? Flori shumë jahë për të prerë. Iku tjetëra. Tjetër. Tre. Për gati unë dy copë dhe letët kure. Një tavullin shumë të vogël, mund të gatujmë gjëra edhe deri disi të vështira, nuk ka si dhe problemi. Sa feta limon, sa feta portokall, por sa më të holla është më mirë. Mund të marinoj me krip dhe piper. Edhe juve që në ndishin nga shpia, nëse përdorni teknikën e ujë që thash me 60 gram krip për liter, du më abisoni
Kur ta provoni do thoni, oh, paska të drejt. A, quhet e hall kjo, Alfa? Shive pak. E ka bër letë cigare. Thika, thika! Gjeja parë që të vendosim zjarë, në prush. Me që gjatë që nga bërë prushi, e shpeshku. Pastaj do merrem me pjesën e kërpullave, se kërpulla ka realisht një pjekje shumë të shkurtër. Ja ku e mësuam dhe një recetë të re. Si e ke gatu peshku, në çfarë mënyrë është deri tani? Unë vetëm në zgarë me kripë e vajulliri, dhe më thënë... Ashtë edhe mënyrë gjë me thjesht, po, edhe me thjesht. Edhe mënyrë më e mirë, me thonë të drejtën. Por kur s'keni zgarë, si që gatuem neve këshu në kushtë rrethanore, kesh mënyrë më e mirë. Dikur për shumë kam pasi problem shumë madhë, kur isha pak ignorant nga pjesa kuzhinës. Mbaj mend që në një aventurë tonën këshu në çift, morëm një zgarë barbecue dhe morëm përsipër të bënim ca fruta deti në zgarë. Po pa i zjerë për para dhe në bën lastik. Në u desh pasaj të pjesin vërdal. Ka dhe dhe teknika, se jo shumë gjera, po sepjet, kalamar, përshaj o ka nevoj për një valime dhe pasaj për një kalim zgarë. Kja dhe vajnë, që nuk mund të mungoj kur për pjesin e gatimit. Tani, Alfio, që të nashojnë dhe këta që po në ndjekin, se nuk duhet i këtë dëmë gjithë puna ime. I kam prerë të gjitha hol, si që më porosite. Si që duhet, bravo qonë. Tani jam ke limoni. Edhe limonin super hol. Edhe likuren, s'ka nevoj t'ja hiqni, se ka ndo njëherë nga to që thonë që mos i hiqeni likuren se gjatë pjekës bëjt i hidhur, po për t'i dhonë aromë, ke pjesa e barkut i bën vetëm mirë, sepse nuk kemi përshku për të konsumu pjesën likuren, s'ku që nuk ka si dhe problemi. Ah, sa bukur. Peshku, krip, piper, vaj, i marinu në mënyrë perfekte. Tani, Flor, mund të merë pastrimin e kërpullave, ti thjesht dhe i mushish barkun peshkut. Po, me limon edhe me? Me limon edhe portokal, atë sa të marri, sa të kesh mundësi. U tha u bë. Dhe sa, me pjesën e letrave, thjesht neve do e mbyllim peshkun, edhe do e mbyllim edhe me letra alumini. Pra, bëjmë gati dy pjesë letra alumini. Njëri teknik do përdorim dhe me kërpullat. Bravo, perfekt. Sigur e ki bo me purësi, sepse sa bu doja dhe thoja, gjithmonë pjesë e lekures ta lejmë jashtë pjesës barkus, që pjesa e hidhur më shkojnë ke pjesë e tullë. E bëra padashje, nuk e se. E bëra padashje, apo e tje? Jo, këse e bëra padashje. Më surprizon, këso. Këte i kalë mirë bashkë, po që Flori vetë. Jo, bëra padashje. Ja ta marrë kosën e parë. Shikoni, sa thjeshtë. Tak. E shumë rëndësishme mos bëjmë më shumë se sa një stres letra alumini, sepse ndryshën nxehtësia dhe sa do i fort me qaj qëmyrë, Flor, qëmyrëja ose prushi se gjithmonë nga trohen. Kemi vizitor. Kemi vizitor. Sa të bukur. Peshku nuk është gati e koma, do vi pastaj. Jo, pastaj, nuk është gati. Te kafshim live, jo, s'ka gjë. Nëse japim një shtres shumë të lartë, letra alumini nuk i shko fare nxehtësia dhe një peshi 15 minuta ko pjekje si çdo ky, mund të doj edhe një orë. Do ta le ty këtë pjesën e dytë? Ti do pastrosh kërpullat. Sa të lezetshëm. Jemi fort, të mësove të si teknikën? Unë e mësova, po e kisha mendin të qeni për momentin. Po e sa bukur. Tak, tak. Okej. Si karamele. Pa e shtërngu shumë se të dryshe do qajt pjesë e letrës aluminit. Themi që një kose 500 gram që mund të nadilte për të dy, por që ka mendu për pak bëllëk. Me pushime jemi, të që mund të të projmë pak. Kemi dhe kërpulla, që do dhe me gri dhe kërpulla dhe shihet, që nuk është fare letë. Kërpullat janë pak si kreshme, në fakt. Super fare, bravo. Unë i përdojnë edhe pjesën e lekureve dhe shovesh tani direkte, bëhet sa kërpulla të bushme spektakulare. Tasët i kemi, duhet i lukë të shi. Vez e kam një ves keq, unë nuk punoj kur me lukë të vogla, kam gjithmonë lukë të mlaj. Ky së është ves i keq, do thotë që... Tani... Te profesionista që punojmë, kemi qik probleme. Nuk e di, Alfio, të po të bjenë sy për mjeshtrin time apo jo, a e meritoj të jemi ndimës. Ma thuj pak diferencët? Jo, kjo është karamele si me e mbledhë me kej. Ashtë me mirë ajo që i mbledhë i Floris, sa ajo që i mbledhë ohut. Dhe i këtë i edhim këpruqje. Vërtet? Yes. Kjo është e jotja, kjo është e jotja, nesë s'ka problem. Ua, që në zëtësie. Vendosim rrasë gurit anash, edhe peshkon si për rrasës gurit. Edhe të në zëtësike sa dush.
Ndërkohë që unë dhe Flori tani merremi me pjesën e gërpullave, këto vazhdojnë të piqen në mënyrë autonome komplet. Ku ka gjë më thjesht se kash? Do kujdesemi ndonjëherë për t'i kthyer apo normalisht, pas një 5 minutash do shkojmë, pa t'i kthejmë. Po nuk i kthym me shumë mundësi edhe mund të digjen. Okej. Kërpurët të mbushura, ki gatu në jërë? Të mbushura jo, kam gatuar vetëm kështu, në furë ose në tigan, me pasta, me kështu me mish, po jo në jo të mbushura. Më e bukura që mund të mbushen me mish, me peshk, me qëfar do dhe gjëhe, po unë kërpurët kam vesh gjithmonë që i mush me kërpurët prap. Vërtet? Po, e mushin me pjesën e bishtit vetë që ka, përndaj, peta kalujem pak me letër. Duhet mi gri bishtat, edhe lekura gjithashtu. I më të fare që të bëjmë një mushje. Duhet me bëtë vogla? Yes. Mos themi që duhet me bëtë gadi pure. A, pa t'i fol. Kjo është specialiteti im. Dhe më thëmë ti do të që të përdojrë këtë teknikën në ti. A shumë mirë po punon plako që po deshe të dhurojë të thikët. Punë të emisionit. Unë jam shumë i lidhur me thikët. Kam setet e mje, po jo ka që profesionale, sigurisht. Po është kënajsi kur punon me i thikë të mpret, sepse zakonisht ne gjemë fajnë ke shefi, po ndërkohë është tek aksesorët. E di që një shef guzhine mund tjetë mëj mirë në botë, nese nuk i ka thikë të mpreta, nuk mund të bëj asa dhe një dhe gjë. E vërtet është. Shqe përveç sajtë të janë edhe shumë të leta, se normalisht një shef guzhine dhe gjithë dine ka përgjithit e ndarë duke pre. Edhe faktikisht një nga problematikat më të mlaje që kanë guzhinjertë, këtu është një tunel ku kalojnë gjitha të ndina, edhe mund dëmtohet aqë shumë sa që ti ti ndjesh gjithmonë durë të mpira, ose si qëhet kur ndjenë shu... Dzidza kështu, dhe që mizash. Dzidza, bravo, edhe i shurum të operohesh, edhe nuk do thot që operimit të shkojnë barë, edhe ti mund të lesh fare si profesion nga që nuk... Vërtet? Po, dhe të pas shumë kujdes. Edhe kjo vjen me shumë të nga thika të këshia, thika jo të mpreta që të bëjnë që të punosh me zorë. Këtë smundje profesionale, pra që ka kjo lloj profesion. Interesant. Profesioni jo të ka një smundje profesionale. Profesionin dhe budala. Kemi edhe ne bërësisti tona, pa sigurisht. Sa një gjithmonë kam pytu që përshemo ti bo, themi, dy profesione një kosisht, edhe moderatorin, edhe në teatr. Nëse do zhjide vetëm njënë, qëfar do zhjide? Nëse do zhjide vetëm njërën, për ta bërë gjithë jetën, do kësha bërë vetëm aktorin teatr. Televizioni është i bukur, sigurisht, po ka vërësisti dhe veta, të jarë zakonshme, duhet me qenë gjithkoz në form, gjithkoz në humor, gjithkoz... Dhe më thënë, në qofë se ke i program mbi gjithat përditshëm, i e angazhuar full time, nuk do t'ja di në qofë se ti ke probleme dhe t'u e kudim se shumë. Du dalesh para kamera duke busqeshur. Në shumë vërtet. Por e ka ndonë dhe njerë gjatë një shfaqje që për shembull harron tekstin, vi për qesh, apo nejt papridor. Po, sa duhesh, sa duhesh. Qa është gjëja më çuditshme që ka ndodhë? Ja, mua më ka ndodhë një një shfaqje, kësim shkuar në festival në Macedoni, edhe ishte, kisha unë hynim në skenë dhe tërgoja unë, do më filloja hapja shfaqje me një monolog se qëfar janë karnavalet. Edhe hyja tje, isha unë i pari që do flisë, normalisht, ishën dhe aktorët e tjerë që ishin rini kështu, do më si di biqim statuja, është nuk flisë. Se ty nuk e ko fare së bësh manovrë? Po jo, ma jo, shohë salën, unë ishin një sala plotë, se ishte festival, një 500 vëndet në mbushura. Bëj për të folur së në vinte teksti. Qa themë unë këtu me dhe vija vërdale, vija vërdale. Dhe falë zotit, një gocë, aktore shumë e mirë, Lori, në përshëndes me këtë rast. Filloj dhe me duke që ndruar këshu më kujtoj tekstin. Sa kapa fjallin e parë, vëse u qlirova, po ishin emocionet të latarshme. Shfaqja që shdojnë së fundmi, Ferma Kafshve, si po shkon? Ferma Kafshve ka qenë një super sukses realisht. Ne dham vetëm 5 shfaqje, për fatë keq edhe të mirë në të njëtën kohë, edhe në amfiteatr, dham 5 shfaqje me kapacitet plot, arritëm të thyenim një super rekord që nuk e di nga kush ishe vendosu për para, kësa radhe kemi qitur 702 bileta, përveç ftesave, ishte një dite veçanë për teatrën, se kur nuk ishte arritur këtë lloj numri, sigurisht që falenderojmë publikun shumë që ka ardhur dhe ka ndjekur, na ka bërë vërtet të lumtur, ka shkuar shumë mirë dhe do ta rikthejmë sërish në shtator me data të tjera. Inshallah, nuk na ndodhen surprize nga shtatori edhe na vazhdoi jeta si ka vazhduar përpara gjithmonë. Ja. Ne po mendojmë që do shkojmë më mirë, se më keq s'ka ku të shkojmë. Shikoj, vetëm 2 herë në jetën time në fund teatër, ka qenë në Shqipëri. Edhe kam menduar gjithmonë që teatri është diçka duke parë të filma,
ti mendojnë sigur o teatri shu i loshëm, kam të jam knashur e shumë. Ok, kam pak komedi, eh? Po jam knashur dhe kam qeshur shumë që nuk e ve para as zili filmi, as televizion, as zili gjëre, as i pak krasushim, edhe emocioni dhe gjitha gjërat, është diçka shumë e bukur. Tani mbushja është... Do e vendosim duke tasi, e ki bo perfekte, jo okej, është perfekte. Tani me lugën e madhe, ne dhe du i hedhim këtu dy kokra vez, apo një, varë sa kam marë, tu kemi vezet, dy kokra vez. Shovi pak si e me thyrje në vezve. Po, kam i probleme me thyrje në vezve. Gjithmon kur skuq vezet, le gjithmon një levozhk. Që vuaj gjysëmore për ta kapur, deri sa veza është skuqur. Nuk e di, jam shumë dobët në këtë pjesën. Po mësove ndo një trik dhe ta e dija shumë rëndere. Kjo ishte një nga trike që mund të mësosh, sepse nuk e asë një levozhk, ose që të mund është cepi tasit, po që të mund të mi dhe një kolbë shu tak. A, një goditje. Asë shumë fort, asë duke e shtyrë, po vetë shu tak. Tani, a këtu dhe mbjeri levozhk? Tani, jo, shive. E ki qati këtu. Një, dy, edhe, i e presion. Se ku është gabimi që neve bëjmë gjithmonë? Këto dy gjishtat, i fusim brëndë. Shtypim edhe ndodhë kjo gjëja. Shqo që realisht duhet vetëm e marrë dhe me tërheqë edhe ja ku ikën veza edhe është dhe gjojë është realisht. Pasaj ka dhe teknika me i dorë, po lehen i fare se ju vjetë veza me gjithë dhe voshkën. Mere Flor? Po? Tani do përzi shava shavarë, du ishtoj kripi per vaj edhe këtu kemi pak fare buk galet sepse dhe bëjmë pak të fort pjesën. Kur do mblidhemi prapë që do të gatojnë një gjondë? Pauzimet e mija, në varë, nuk ato është nga fjedhimi dhe në fond. Po. Shpra, përziti se po shkojit të japë një... Oke, tani do t'jedhë që tjetër më sajtë japë, vetëm dhe përziti. Vetëm do vazhdoj përzis edhe do i hedhësh nga dalë nga dalë shumë buga letë. Po gjithmonë nga pak, sepse do shpjegoj të një. A di pëse do hidhet buga e vëqavash? Se po i hedhë njëkosisht, kjo do përavërsisht... Topa, topa. Përveç kësaj që bëhet me kokriza, po buga do përavërsisht 5 minuta që të thithin gjithë pjesën e lakshires, vezës në këtë rast, edhe nëse neve i hedhim më shumë se shduhet, pasaj nuk i heqim do të. Pra, duhet një hedhë e vëqavash, duhet përzirë dhe duke parë sa nga nevojitet që të shtojmë. Mire, sot mësova një mbushje se kure bënd dhe vede e mëson. Tani, më e mira është që t'i edhim edhe ne i qep të njom, ne i dhe jerëze, bu nështë ka marrë pak gjërët sakta që t'kemi sa më pak produkte. Dore ti edhe kaqë pas ke marrë shumë. Nuk e mendoja që t'o kështë marrë kaj shumë gjërë. Dhe i mushim t'o kate gërpullat, dhe i vendosim në letër alumini dhe letër furë edhe dhe i edhim në prush. Që jemi me mbushen? Jemi super gati. E provojmë pak për kripë dhe biber? Po, mund të provojmë shumë. Qohet, dhe? Falirim duhet mua se këm e prejtë sa katrore shumë e letë fure. Ty dhe mushesh rapsh mundësisht. Oke. Dhe prejtë 4-4 për të vendosë të mrena këpullat. Ka do në jemi flot që ki pas në i super siklet gjatë një emisioni për shemë dhe në një tëftuar aku di gjohu në një që gatun dhe aty në studio. Po, kemi pasur situata shumë të lezeqme, të vështira në njëherë. Për shumë, një nga ngjarjet më të veçante që më ka ndodhur është kur ne po regjistronim edhe Ratërmeti, ishte një video cila doli atëherë u bë publike dhe ishte sa e frikshme aq edhe për të qeshur, e kupton? Është të mëshme se sidomos kur je duke xhiru, ne ka ndodhur neve, nuk e koncepton dot çfarë ishte, ndalohesh në një moment. Sidomos kur ai i pari që ishte më i vogël se ai. Ai ishte to, ai ishte atorit. Po. Pak vaj, tak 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 tak. Tani vjen momenti i paketimit. Ti më duket se kshu i thua të gjithëve, i ke qenë me lot. Jo, jo, për zotin. Okej. Po tallë. Siç doli me peshkun, tak. Edhe bëhet super lehtë. Një herë një, kshu shive një pal kshu. Ah, karamele prapë. Karamele. Portafol. Edhe ja u kemi. Ta drejtin pa kërpudhën. A di sa shpejt bëhen këto me kohë rekord. Tani peshkun po thuaj se kemi gati neve. Mund të freskohemi pak në det me që ka një vap, është një vap thotë që nuk e ndjeni juve nga kamerat, bo. Ju në shtëpi, me aerë kondicionum. Sot është 25, pa frikë. Diku këtë 25 gradë, i ndjenë trupi pa pikë problemi. O, la! Ke bo dy stile ndryshme, Vlago. I këndi jetën kjo prushi, si jetën pak edhe peshkun. Ja, vendosim duke tava, s'ka problem. Se vaj do digjët. Edhe besoj do jemi po t'u se gati. Do thrasë shefi të shi. Hade, hade me shefi. Ashtu. Kesh bukuria e peshku që edhe nëse bëni pak zjarë me pak prush, tani, dhe si angelet. Një pyetje egzistenciale ka mu, ku e kuptojmë ne që kjo është bërë pa e hapur? Që bënë këshu rëk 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 brëndë?
me një minutazh, dhe me thonë, unë kam një teknik, 20 minuta, mbi prush, për 350 gram, të janë 500 që, diku ka maksimumi gjysëmore janë, jo gadi, po super gadi. E kuptova. Dhe sa, për këto tjerat, s'ka nevoj për asi gjë, nuk ka nevoj asi vendosim gura, sanës, asi gjë, thjesht i marim dhe vendosim mbi prush në këtë mënyrë. Do duan një 70 minut besoj? Kërpullat? Apo më pak. 10 minuta sa ka ngelë për peshkon, kërpullat janë gati. Ok, super. Ajde, përshka. Bonjour. Jo, bon, bon, bon. Sa dhe duash kërpullat? Kërpullat duan edhe pak fare. Dhe janë gati, në kohë i kemë hapim okay, peshkon. Ok, ok. Ashtë në kemë mësuar, sot moral. Oh. Tani po jeq syzet që të shoh më mirë. Se zvam. Hapim dhe letën e furrës dhe voilà. Është bë? Është bë në mënyrë perfekte. Do merr me letër. Mamma mia. Direkt duke vendosur sipër prushit. Një është gati. Shohim si është kjo jote. Nuk ka diferencë madhe se njësoj do jenë, por që mezi pro duhet t'i provoj. Ua, kjo që ka pjeka kone. Ashtu, e, për varë nga mështjelja alë. Ti e pjatën? Jep. Opla! Shikoni qëfar bugurje. Speciale! Po shkoj marrë dhe kërpulla që ke gati në që? Ua, qëfar ere. Mirë verën e ke arruar. Po pirunjë s'ke marrë më. I ka marrë, i ka marrë. A, se thashtë haja me dorë një. Ola. Mos që nga dajtë në teta, më thashtë se mos ishin... Qive pak kërpullën se shbosi sufle. Edhe milion gjithë e veta. Kërpulla që nga bërë super. Pra në një ko rekord, prej 10 minutash, gatuan të gjitha. Flor, ti që e njëri që ke brell gjithën dhe je tip aventurier si puna ime, edhe ke brell shumë vende. Si të duket kalmi? Kalmi, për të vizituar... Të ti e ke parë para me e, bo... Jo, unë i kam parë dhe një farë pike, po direkt e s'kisha ardhë kur, me thënë vërtetën, dhe që nga një mrekulli. Për gjitha moshat, do më dhe për familje, për qifte, për... Nuk ditë më dhe. Edhe që është bukura në një farë momenti, po me ndonim, oh, a jemi në dhërmi këtu, po, pra, po, a jemi në kalmë. Super kristal. Oh. Serviset? Ku pa pjesë për serviset, më tani? Tani, Alfio, të gabimin që ke bërë që s'ke marrë verën, unë nuk do t'a farë, do t'a paguash. Do marrësh makinën kur të fejmë. U makinën e marrë me knajsi. Hajde na bëf të mire. Ta provosh jërë. Na thuj si si të duket. Po provoj kërpullën të parën. Diqë me për vërtet. Nuk mendoja se do u bënin. Po pasë dalë super. Flor, një pytje, qa planë që ke për shtatorin? Se kjo është pytje që bëjmë gjithë dëftuarve. Në planët e mija për shtatorin janë të mdaja. Nuk e di se sa do realizohen gjitha, po që ja është e sigur se qëfar të bëjë është paktën me firmë në kafeshve që të rikthehet. Dhe plane për të punuar një shfaqje të re po në teatr. Dhe me zi po presë të plot projekte të reja, dhe po. Kemi ra gjithë në një pjesë të shi, është pjesë e verës, edhe shiojmë pak pushime, të gjyrat, por që të gjithë kemi plane shumë të bugura për shtatorin. Pra në parë shpresojmë që mos të mbyllin edhe jo. Po, se të pa u hapur mirë, ishim uf puf që s'po punojmë, s'po bëjmë. Me të hapur, filloj puna sërish, filloj jeta nga e para, filluam prap të bë uf puf, se shumë pun. Edhe po këtë të shqipë mrapë, shpre problem. Por një pyllit fundit kam bërdy. Ka fillu goca të kërkon një vladi që? Me që vorit e dita ditës. Kjo është problemi. Gota nuk do as vlas, motër. Kjo është ajo që nga ka frenuar për mos bërë një fëmi të dytë. E do babi gjithi për vete. Dhe zakonisht... është fëmi që di që më thotë që nuk e dua dhe realisht ne respektojmë mendimin e saj. Nga ka dalë edhe pak në shtekë, nuk është se edhe ne me qef nuk e kishim për një fëmi të dytë, me gjitha të kur mos tuaj kur, nuk i djetë. Nuk i djetë. Edhe të ri jemi, që që për para. Ja, lemë ati lartë. Flor, shumë faleminderit që ishte pjesë e misionit sot. Ne do kënaqem shumë, edhe gatujtëm gjëra të mira. Përveç teknikës gatimi që është diçka shumë e thjeshtë,
kemi zbulu edhe unë dhe ti një vend se kishim parë përpara, se po të hyni thellë pjesës këtu në fund Durrësit duke ardhur nga Thurrilat apo jo? Po po. Ka ca vende spektakolare me ujë kristal të pastër. Duhet edhe një makinë pak e lartë. Jo në nivelet asaj që kishim ne, se është shumë e sofistikuar, por që me një makinë të lartë mund të vihet në mënyrë komode. Shkoni ke xhipi, merrni xhip, shkoni ku doni, hajde ta shikoni sepse është diçka super super fare. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe ty që më bëre pjesë të emisionit, e kam shijuar shumë. Neve tani vazhdojmë të shijojm peshkun. Neve shihemi javën tjetër. Ciao, edhe inshallah nuk do kemi temperatura super të larta. Inshallah, inshallah. Ciao, ciao.